Fundjavën që lan pas është shënuar rritje drastike e çmimeve të disa produkteve ushqimore bazë. Sipas cenometar që vazhdimisht ndjek rritjen e çmimeve në teren, çmime të këtilla thonë se nuk mbahen mend. Sipas tyre, produktet kanë pësuar rritje nga 5 deri në 30 denar. Po ashtu thonë se te produktet që nuk janë bazë, është vërejtur rritje e madhe e çmimeve e cila është e vazhdueshme. Kjo shtypje inflatore do të arrisë spiralen inflatore dhe çdo rritje pagave do të jetë e kotë, deri kur do të lëvizin çmimet në linjen përpjet dhe deri kur qytetari mesatar do të mund të duroj, mbetet për të parë. Nga 31 maj kanë përfunduar masat antikriz të qeverisë dhe çmimet e produkteve u rritën ndjeshëm. Qeveria nuk i vazhdoi masat për heqjen e TVSH-së së produkteve bazë dhe kufizimin e marzhës, por thanë se pas rebalansit të buxhetit do të hartojnë ndihma ekonomike për qytetarët. Megjithatë, ato masa nuk do të vlejnë për të gjithë, por do të jenë të targetuara.